Të mbledhur për të diskutuar rishikimin e buxhetit, deputetët ja kushtuan pjesën më të madhe të debatit diskutimeve jashtë arendit të ditës, çështjet e ditëve të fundit si ajo e marrëveshjes mes kompanive Chase Dia dhe ajo e drogës morën gjithë vëmendjen dhe energjinë e parlamentit. Kjo thot është një aferë thot korruptive për masave të paimagjinueshme. Sepse Schreiber ka pa cilat kanë qenë rekomandimet në shkelje flagrante të çdo interesi publik. Por i minjershëm ka qenë reagimi Erion Braçe, si cili akuzoi ish kryeministrin Berisha dhe ish ministrin e financave Ridvan Bode, se janë hajdutët kryesor në këtë aferë. Dhe përgjigja e zotrisë është, kshu duhet bërë, urdhroni shkresa e dytë, urdhroni shkresa e tretë, veçanërisht për njohjen e nivelit borxheve. Urdhroni anë dhe një vendim gjykate që pavarësisht njohjes së nivelit borxheve ndërhyn dhe gjykata që të njohë nivele borxheve që urdhron ministri dhe qeveria e asaj periudhe në favor të kompanisë Chase, po prap. Kta që e kishin paditur Chase-in gjithandej. Një tjetër pikë ku u fokusua debati ishte edhe trafiku i drogës. Pavarësisht kostos publike, pavarësisht kostos të duruarit ju që drejtoni gishtin nga ministri Brendshëm, nga kryeministri, ne preferojmë që përballë kësaj kosto të luftojmë realisht fenomenin. Je absolutisht ministri më i akuzuar që nga 1912 për lidhje të frikshme me krimin e organizuar.